Detyrimet e papaguara ndaj administratës tatimore shënuan një rritje në 2018-ën, duke arritur në rreth 108 miliard lek, me një rritje prej 8 miliard në raport me një vit më parë. Duke referuar të dhënave nga administrata tatimore, peshën më të madhe në këtë borxh e zë tatimi mbi vlerën e shtuar me 37%, i ndjekur nga tatim fitimi me 28% dhe më pas vinë detyrimet e papaguara nga sigurimet shoqërore me 13% të vlerës. Vetëm detyrimet e papaguara për efekt të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore në vitin që lan pas u zgjeruan me 2.6 miliard lek. Ajo që vlen të përmendet në këtë shifër është fakti se pjesa e më e madhe e këtij borxhi vjen nga institucionet publike, ku shoqëritë e ujësjellësit që janë pjesë e pushtetit vendor mbajnë peshën kryesore. Por jo vetëm, në këtë borxh përfshihen edhe ato biznesi që kalojnë në status pasiv, duke ngrirë pagesën e detyrimeve ndaj tatimeve. Ekspertë të sigurimeve ngrenë shqetësimin se krijimi i këtij borxhi ka përmasa të pamatshme, për shkak se i mohohen vitet e punës për efekt pensioni individëve të punësuar. Ndonse këto borxhe janë pjesë e mbledhjes me forcë nga ana e tatimeve, duket se tashmë fenomeni mospagesës nga institucionet publike është kthyer në një kërcënim për skemën e pensioneve, për të cilën ende nuk po gjendet zgjidhja. Një pjesë e mirë e shoqërive të ujësjellës kanalizimeve nuk gjenerojnë fitim, shka ka futur në një spirale borxhesh mira të punësuar. Për shkak edhe të rëndësisë së aktivitetit të këtyre shoqërive, shteti nuk mund të ndërhyjë për të bllokuar punën e tyre.